Kthehemi përsëri në transmetimin ton. Natyrisht që kanë bërë përshtypje ato pamjet shefit, kreut PSD-s në Kosovë, Dardan Molliqaj, nën presionin fizik të policisë së Kosovës. Ka dallime esenciale midis policisë së Shqipërisë dhe policisë së Kosovës. Tani më të gjitha kanë pranuar që policia e Kosovës realisht që nga pamja deri ke aksioni ka një standard tjetër më europian e më të pranueshëm për publikun. Por megjithatë, disa momente të kësaj veprimtarie duhet të marrin disa shpjegime. Në linjë të drejtë për drejtë kam tani Dardan Molliqajin, shpresoj që ta shoh këtu në ekranin tim, ja ku është. Dardan, përshëndetje, mirë se erdhën në program. Mirë se përshëndetje edhe për ju. Atëre, duket se PSD dhe ti personalisht e keni seriozisht këtë kundërshtin politike dhe një lloj opozicioni tani më të fort ndaj qeverisjes Kurti, po? Besoj që atë që kemi seriozisht është bindjet tona politike, e të cilat është e qartë që dallojnë thellësisht me qeverisjen aktuale dhe kryeministin Kurti. Dhe besoj që kjo tashmë edhe i duhet Kosovës, për shkak se mund të themi që një prej shqetësimeve të rëndësishme aktuale është që Kurti jo vetëm që ka fituar zgjedhjet me një shumicë solide, por ka vendosur një hegemoni e cila thuajse i ka shtri rrezet e veta në të gjitha subjektet opozitare në Kosovë, në kuptimin e ndikimit të reformimit. Pra në vend që të kishim reformim të opozitës Kosovë, ne quajmë që kishim përshtatje të partive opozitare ka shi pushtetit për cilin ne kemë folë dhe në kalume, besoj që të flasim në sonë. Shiko, ka një shqetësim në Kosovë për një lloj, në qoftë se në Shqipëri konsiderohet totalisht në shërbim politik policia e shtetit, në Kosovë ka një shqetësim për një lloj servilizmi dhe për një lloj shproporcionaliteti në veprimet policore, policisë Kosovës, kur bie fjala për shembull për menaxhimin e protestave, edhe kur ato janë të dhunshme. Sipas konstatimit tënd personal, tani më që kanë kaluar disa orë ditë nga përballja fizike me policinë e Kosovës, kanë qenë veprimet policore të saj të shproporcionuara dhe të dhunshme? Tani nuk është kjo më në interpretimin tim. Inspektoriati i policisë të Kosovës, që është organi i cili kontrollon e verifikon menaxhimin e situatave nga policia e Kosovës, ka dalur me një vendim zyrtar dhe drejtuesi i operacionit policisë të Kosovës ndaj aktivitetit ton pasor është shkarkuar, është suspenduar dhe kanë filluar hetimet ndaj gjithë pjesëtarëve të policisë të Kosovës që kanë marrë pjesë në këtë aktivitet. Më falë, të ndërpres vetëm një çast, Dardan. Në herë të tjera, ne kemi parë kryeministrat që nuk kanë hyrë, nuk kanë vepruar, po mendoj si shtet, dhe policia e Kosovës është një agjenci e lidhur me Ministrinë e Brendshme, me kryeministrin pardyshim. Pra mund të konsiderohet që kryeministri Kurti ka reaguar në një mënyrë relativisht të shpejtë, me një hershme, ndaj veprimeve policore të policisë të tij. Jo, nuk është kështu. Fakt, qeveria Kurti me diskursin e vetë, duke e ndërsy, duke e entuziazmu se cilin institucion të shtetit Kosovës, tashme ata janë gati të thejnë të gjitha rregullat dhe ligjet duke shkelur të drejtat e qytetarëve. Ajo që ka ndodhur në Kosovë, për informim të imponjohet, janë dy gjëra. E para është institucioni i Inspektoriatit Policisë Kosovës, i cili është i vetmi institucion që Ministria e Kurtit ende nuk i ka ndruar përgjegjësi në këtë institucion, dhe është një grup ende profesional i Policisë Kosovës, dhe vendimin për shkarkimin nuk e ka vë ndërhyrja nga qeveria as ministria, por e ka vë kë. Dhe mos harroni, unë jam arrestuar bashkë me aktivistë të tjerë në orat 12 ditës. Ndërsa qeveria Kosovës ka reaguar në orën 23 të natës. Pra, thuaj se 12 orë pas aktivitetit, dhe kjo ka ardhur për dy arsye, kur e ka kuptu vendimin e Inspektoriatit Policisë Kosovës, dhe për dalur thuhet që ne nuk e bëm, po e bëni policia, duke marrë dashur ta marr kreditin. Dhe dyta, që është më rëndësishme se kjo, kishte një kritikë mbar popullore në Kosovë, mbar institucionale, kundër dhunës policisë. Po të ishte qeveria e kujdesshme dhe interesume, do të reagonte jo 12 orë pas ngjarjes. Pra, dhe jo në mesnatë, sepse në atë kohë s'ishte të ndodhë asnjë gjë.
Tjetër, mua më mbajtën në ndale, dhe argumenti është që unë mund të ndryshoj provat, mund të ndikoj dëshmitarët, mund të apërsëris veprën, dhe vetëm dikon 12 orë pas këti vendimi, doli një vendim tjetër i prokurorisë shtetit, që me liroj dhe më tha të shkoj dhe të vazhdoj aktivitet. Pra, vetëm 12 orë mes, unë ndrova, unë nuk rezikoj më as prova, as dëshmitar, apo nuk e përsëris veprën, që është një mashtrim i radhës. Pra, edhe arrestimi dhe lirimi, em ishte krejtësisht politik, por mos harroni që qeverit që kanë qasje autoritare, kështë është qeveria në Kosovë, ndonë se në fillimet e saj. Në fazat e fillimit të ushtrimit pushtetit është qeveria bilancëve, qeveria cila këshyrë dhe ma që apëndodhë. Kur opinioni publik reagon, reagon dhe ajo, dhe këshyrë t'i kur të gjitha ato ndryshime. Dhe ajo shka është me frekshmja, Adi, e besoj që mund të pajtohemi në këtë pikë, është teksti i qeverisë Kosovës. Qeveria Kosovës mërë të drejten të fletë su a është ajo për drejtën e protestës apo nuk është. E drejta protestës është sancionume universalisht në kushtetut dhe ligjet e Kosovës. Dhe asë një qeveri nuk ka nevojen e asë obligimin me dalë me thonë unë e mbështes protestën. Sepse në këtë rast kam një përshtypje që ti i gjenë qeverisë së Kosovës një loj hipokrizie, duke patur parasysh se si forcë politike, lëvizja vetëvendosje ka qenë një lëvizje protestash të forta, kështu që në një kuptim, kryeministri, me sa duket, bërë një loj tentative për të tingëlluar me një loj vazhdimësie në pikpamjet e ti. Më falë se duat të t'i shkëputem kësaj ngjarje e cila ka bërë shumë përshtypje edhe në Shqipëri. Ne edhe në Shqipëri jemi duke, akoma duke përtypur ato pamje të tmerrshme të shkatrimit të teatrit kombëtar, pra një lloj brutaliteti të shproporcionuar të policisë shtetit. Akoma policia e shtetit nuk ka bërë asnjë veprim për shkak se për shkak të lidhjeve të forta që në këtë rast analistët thonë kryeministri ka me zotin Veliu, kryetarin e policisë së Shqipërisë, shefin. Duhet të shkojnë raport me një qasje të qeverisë Kurti në fillim, bashkë me prezidenten, ata folën për të shtëquajturin çkapje të shtetit. Tinglonte në pamje të parë si një lëvizje robespieriste, si me thënë, si një proces i cili fillonte nga 0 deri në 100, aty ndodhin shumë gjëra, shteti nga i kapur, i tmerrshëm, i korruptuar dhe i poshtër, në këtë proces a i pastrohet, përfundimisht purifikohet dhe i jepet qytetarve. A, të ka rezultuar të ketë filluar ky proces, dhe B, në raport me kapjen dhe çkapjen e shtetit, keni ju si opozitar një lloj frike që po ndodh një proces jo çkapje, po në të kundërt, kapje të radio-televizionit publik të Kosovës nga qeveria? Tani mund duket jo rëndësishme kjo që të them, po unë besoj që ka shumë vlerë. Sa herë që flitet për kapjen e shtetit, kudo, dhe kushdo që flet për çkapjen e shtetit, ndonë se duke që çështje fraze, po kjo është më shumë koncept, kjo i bjen për rikapje. Ata që janë kundër kapjes së shtetit, ata janë për çlirimin e shtetit. Pra ne duhet t'i çlirojmë institucionet, jo t'i çkapim, se vetë fjala çkapje i bjen me kap dhe me çkap. Kështu që kjo është ndodhur. Ajo që ka bërë. Ajo gati, sidomos në Shqipen moderne, nuk e di të vjen afër termave të tjera që kanë çkë, çkyerje, shkapërderdhje, çështeti. Kurti po i rrin karshi asaj që ka thonë, por sa për informatën juaj, është për herë të parë në historinë e Kosovës, ndoshta në Shqipëni keni pas gjërat e tilla për shkak se keni pas probleme të mëdha me sistemet zgjedhore dhe proceset zgjedhore. Por është shkarkuar shefja e Komisionit Qendror Zgjedhor, ani pse kemi dikon 3-4 palë zgjedhje më të mirat në rajon të krahasueshme me vendet evropiane, ku opozita ka fitu 50% të votave në Kosovë, dhe ka pas një proces pranum ndërkombëtarisht e të pranum nga gjitha partitë disa palë zgjedhje, është shkarkuar nga Presidentja Republikës Kosovës, është emëruar një njeri i afërt me ta. Në gjitha bordet që po shkarkohen blanko, pa një plan të zhvillimit të ndërmarrjeve apo institucioneve tjera, janë duke u emruar njerëz partijak, familjar, të njerëzve në pushtet. Pra, në mënyrë masive, më të shpejt se cila qeveri deri tani, në kohën që ka, në sasi shumë të madhe,
se cili institucion i pamvarun, tani më kjo në Kosovë nuk është temë, është kapur nga partia në pushtet me alatët e saj. Dhe këtë nuk për e thëmë sa për të bëhë hiperbolën asë të shtua. Këtu janë fakte në se cilin bërd, në se cilin institucion, janë mesat, nipat, familjarët dhe bashkëpartijakët. Dhe për më kësë se kash, përveç që është, pra në vend se tjetë shlirim, është qkapje, po pe kap dikush tjetër duke e qkapur nga ata herët, nuk ka asë një plan zhvillimor, pra asë njënën për institucionet. Dhe po ashtu ka një tendencë që në Shqipëri ndoshta nuk kuptohet mjaftueshëm që në kryet e institucioneve të vinë persona të cilët kanë qenë trashëgimtar të sistemit të ish Jugosllavisë. Pra vinë nga një linë trashëgimie e cila është trashëgimi jo vetëm politike, po është edhe ekonomike. Sikurse në Shqipëri besoj njerëz të ish Më falë, kjo do të thotë që ata në një kuptim kanë në duart e tyre lekun e vjetër të Kosovës, ose të Jugoslavisë, pra janë të fuqishëm dhe ekonomikisht, kanë një loj entrepreneurship i do të thotë, një loj ndërmarje. Kanë të rëshiguar pra pronat, vendet, opozicionet, shkollimet dhe çdo gjë, dhe këtë trashëgimi në vetë vete për mu nuk paraqet problem, sepse unë nuk besoj që dikush duhet të gjykohet në bazë të prindit. Por, në anën tjetër, princësia nuk është vetëm biologjike. Ajo është edhe politike, historike, e shpesh edhe ekonomike. Dhe këta persona që po vinë në bartit e këtyre institucioneve, kanë nostalgji për Jugoslavinë. Pra, nuk është që janë kritik të asaj periudhe, nuk është që janë kundështar të asaj periudhe, edhe në pozitat ku sot jemi. Por, po du me thonë që kemi një re-kolonizim të institucioneve nga njerës të pushtetit, por edhe që i kanë edhe këtu bindje që përbindje në tonje problematike. Pse e thëmë këtë, se në Kosovë ka një kontekst, ku një gjukatë ndërkomtare është duke i përndjekur drejtusit politik e ushtarak të një ushtrije shlirimtare. Dhe mund të thëmë e përgjësin më të madhe, se kur më zërë e më vështirë për gjithë ata të cilët kanë qenë pjesë të luftës, dhe të ata të cilët e kanë bështetur luftën, nuk ka qenë në diskursin publik. Janë të stigmatizum, të linqum dhe të përndjekun në mënyrat të ndryshme. Tani, ne nuk jemi në bështet të qëfar do pasurimi, korruptimi që këta kanë do. Por kjo nuk ishtë dashtë të zavëndsohet me trashëgimtar të cilët e kanë bënë një sistem të kaluar. Pra e kanë rritë pasurin, e kanë marë shkollime, jashtë vendit, e kanë marë në bështetje, për shkak se kanë qenë të afert me një pushtet kalum. E kuptoj nocionin për cilin ti flet, Dardan, për irë të vërtetës, kjo është diskutuar edhe në Shqipëri, sidomos, kur është kuptuar që ke shumë të drejt, atësia nuk është vetëm biologjike, ajo është dhe një trashëgimi psikoemocionale, pa dyshim edhe ekonomike për ata që kanë qarkulluar, si që thot Piketia, të mirat ekonomike nga baba ke i biri e kështu me radhë. Unë të pyet aty për një përgjigje shumë shkurt, se pasaj duhet kaloj pak në një përballje mediatiko të marrëdhënieve publike që po ndodh me veprimtarinë e kryeministrit, por cili është, keni ju një lloj shqetësimi që do të ndodh çkapja-kapja e radio-televizionit publik shqiptar, apo aty nuk ka një ngjarje realisht? Jo, do se cila, është qështje kohët, tash më shkarkuar bordi i radio-televizionit Kosovës, dhe sigurisht që do të mërohen njerëzët afrët në pushtetit. Nuk ka asë një dilemë, këtë qështje më nuk e mohana së kurti. Kurti del dhe manë fjalimin në Kuvendin Republikës Kosovës, dhe thot që Agja i Glauko Njuftës, kryetari Parlamentit Kosovës, ka qeni shkollum para se Glauko tjetë aktivist politik. Ky nipi i zavendës kryeministrit Kosovës është i shkollum jashtë vendit. Njerët tonë janë shkollum, kanë integritet dhe janë të pakorruptushëm. Jo të pakorruptuar, po të pakorruptushëm. Dhe pastaj, kur në ndodhin skandale, si që ndodhin një në rrasë një ministrisë të një skandali disa grandeve që jenë manipulu, njerët për këtë në zyrtarve që ishte hemru, duli korruptuar, edhe i korruptushëm. Dhe kur të vetëm dhe... Korruptus do kisha thënë në qofse. Se po të historitë e korruptimit pastaj janë shumë komplekse. Shiko, për para, gjatë këtyre orëve, kur gjatë kohës që kryeministri ishte në Hagë, dhe për hirtë të vërtetës, këtu në Shqipëri, nuk është lexuar si në Kosovë, pra që nuk është lexuar që ishte një ngjarje e keqe. Fakti që
kryeministri mbështet qendrën në Hag, pardon, në Kan. Kan, okay. Në Kan. Po Haga qëndron këtu mbrapa kokës si një entitet kërcënues edhe kur është në paqe edhe në një jo ngjarje. Pra vizita e kryeministrit në Kan, shqiptarët e Shqipërisë lexuan si një ngjarje simpatike të kryeministrit i cili mbështet industrinë krijuese të kinematografisë, një aset i shkëlqyer i Kosovës ndryshe nga Shqipëria. Pastaj historitë çfarë veshi, si veshi, për hir të vërtetës, do un mendoj që si më thën, nuk do të duhej të ishin bërë shumë ngjarje. Por gjatë kësaj kohe kanë ndodhur dy ngjarje shumë interesante nga pikpamja mediatike. Një, kryeministri ka bërë sot të njohur që një dokument që ai i ka sugjeruar presidentit Vučić për një rregullim, disiplinim apo qoftë edhe kthim në normalitet të marrëdhënieve me Vučić dhe ky nuk qen ka pranuar ky dokument nga Vučić. Përveç saj, në lajme zakonisht thuhet në ato portalet që të dalin përpara edhe kur nuk i do, thuhet që Vučić ka deklaruar dhe deklaron vazhdimisht që me Thaçin, me Haradinajn apo me të gjithë kryeministrat e tjerë ishi marrë vesh për diçka, ndërsa me zotin Kurti ne nuk merremi vesh për asgjë. Kjo ty si një me një këndvështrim opozitar që ti ke, kjo ty të duket një ngjarje pa ngjarje, apo ti dhe kësajt i lexon ndër rreshta një dy gjana interesante? Jo, kam një lexim të përmbysur, ndoshta kështu më thonë. Sa i përket ngjarjes së Kanës, problemin që ne kemi nuk është ai që është folur në Kosovë ose kudo tjetër. Problemin që kemi me kryeministrin është që shia që ajtë donë të tregoj që ka dhe donë të thotë qytetarëve të Republikës të Kosovës që ju keni një kryeministër i cili ka tashmë një shije të veçantë, ju kri që duhen bëni këtu është bëhe gati e tjeni fatlumë që me votoni mua. Kjo ka probleme ideologjike për ne. Donë se ne e pranojmë që tashmë është pranuar në ndërkombëtarisht, si me thonë, në kuptimin teorik që ka një farë autonomie të kulturës prej marrëdhënies me ekonomi, kur s'ka qenë krejtësisht të shkputur. Dhe po ashtu këtu privilegjet që për i vinë Kurtit tani janë çështje klase. Sepse Kurti, as ato fustanat të shtrajt që i mori në Huazim, apo i blev, apo i mori dhurat për neve pak e rëndësishme, po i vinë tani që është kryeministër. Edhe vizita në Kan e pushimet e shtrajta në Greqi, po i vinë tani që është kryeministër. Dhe ai duhet jeti dhe dishëm që kjo është çështje klase. Ne nuk e kemë problem vetë vete, po kjo po vjen me një klas të re që ka bo ka përcim Kurti. Nga një banes, 16 metra katëror, një shpi, dikon rrëth mbi 500 metra katëror. Dhe krejt janë regullë, po këtu janë zhvendosje klasore. Dhe kur ka zhvendosje klasore, ka dhe zhvendosje të bindje. Edhe shkurt vetëm dy gjera dhe pëmbylli për me shpivu të dialogu. Si rezultati kësaj zhvendosje, Kurti ka pas proklamu gjatë gjithë kohës, e në fund edhe një muaj më herët, se do t'a largoj homologimi. Homologimi është një kontroll i automjeteve që e ka vetëm një kompani në Kosovë, që është kompania Devoli, dhe është monopol. Dhe Kurtin, deputetit e Kurtit e nisën ligjin për ta shfuqizuar këtë monopol dhe për ta hekur këtë barë të panevojshme për qytetarët e Republikës. Dhe a dini që ka ndodhi? Kryeministri ja u kthen si qeveri deputetëve dhe thotë do ta heqim homologimin vetëm për kerret apo veturat që i thoni ju që janë 00 të pa përdorur. Pra, vetëm për ata të cilët kanë shumë parë dhe i blejnë treja, do të hiqet homologimi. Ndërsa homologimi, monopoli, do të mbetet për gjithë të tjere. E dyta, që lidhet me këtë çështjen e shijes, që ne themi që është çështje klasore, tani vendosin një monopol të ri, Kurti. Një teket ngjitse e cila vërteton që një veturë është regjistruar në autoritetet e shtetit, ku kushton 5 euro për se cilën veturë në vit, e ngjajshme në Maqedoni kushton 90 cent. Ju dha vetëm një kompanije. Një kompanije që është themelu vonë, i ka 3 punëtorë, e arkëton dikon rrëth 3 milion euro në vit. Pra punëtori 1 milion euro në vit. Monopol. Pra vetëm kisha pas qef me kuptu që kjo çështja e performancës së Kurtit, ku po dëmë me tregu shije, nuk ove çështje shije. Është dhe çështje klase, është dhe çështje pushteti. Me ka që mbojlëm këta. Sa i përket dialogu, adhe unë besoj që risia është diku tjetër.
këto spektaklet e Kurtit që në pamjet parë janë të drejta dhe të domosdoshme, nuk janë risi, besoj që secili i ka pritur duke njohur Kurtin. Po çka nuk po thuhet e që është më e rëndësishme, ajo çka ka ndodhur është diçka tjetër aty. Kurti deklaron që ka arritur një dakordim me presidentin Vučić për të paqetur. Pra, ekziston një marrëveshje për bashkët dhe thotë që kjo nuk u nënshkrua për të vetme një term. Ai term është ballafaqimi me të kaluar. Për neve risia në Kosovë është që kryeministri i Kosovës, ndërkohë që po thotë ka ndodhur tri gjenocide ndaj shqiptarëve e fjalët e tjera, paska arritur marrëveshje me këtë kryeministër. Edhe unë kisha pas dëshirë të ditë cila është kjo marrëveshje, më shumë se sa cila fjalë supranon. Nuk po duhet të them që fjala është e parëndësishme, po besoni që s'është vendimtare. Pra tani më kryeministri i Kosovës ka arritur një marrëveshje me Vučićin. Kjo është lajmi për shqiptarët. Kam një përshtypje që kjo mund të bete të rob edhe i një përpjekje për të perifrazuar, ose për të frazuar më sakt, ose për të treguar në një kuptim. Ajo mund mos jetë një marrëveshje per se e nënshkruar në raport edhe me termin, kthim në, do të thënë, le të themi referencë ndaj të kaluarës, po mund të jetë një mini proces për një, mund të jetë një segment i bisedimeve për shembull. Mos jo, ai deklaroi vet publikisht që kemi arritur marrëveshje për të paqetur, nuk tha që kemi nënshkruar. Marrëveshja tha nuk u nënshkrua për shkak të këtij termi. Dardan, mos po tregohemi ne si media, ju si opozitar, mos po tregohemi të gjithë një çik harsh, pra pak të ashpër më shumë se ç'duhet për kryeministrin gjatë kësaj faze të parë të qeverisjes së tij, në një situatë globale e kam. Po këtu i ka dhënë sinjalet. Kur unë edhe ti kem bërë një emision në Kosovë, unë mbaj mend shumë mirë që kam thënë që do t'i kap institucionin. Dhe shumë kush më ka thënë që po i paraprin se ishte qeveria Kurtini. Kur kemi folur bashkë, nuk do t'i luftoj oligarkit, por do t'i përvetësoj për veti, tani këto po ndodhin. Kur kemi thënë që do të shkojnë në dialog dhe reciprocitetin nuk e ka çështje bindjesh, por e ka çështje e praktikës e luftës për pushtet brenda Kosovës, sepse tani nuk e vendosit reciprocitetin, ndonë se dy ditë para zgjedhjeve tha çështje ditësh, kur thamë na që do t'i pranoj gjitha marrëveshjet, që janë gjithsej 17 marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, të kaluara, të gjithë thanë mos u ngutni që ky do t'i rishikoj, dhe zyrtarisht, zëvendës kryeministri i Kosovës në Bruksel, ja më parë, i ka pranuar të gjitha marrëveshjet dhe ka thënë që kemi vetëm ne mos pajtem për marrëveshjen për targa. Pra, tashmë kemi pranim të fakteve dhe të marrëveshjeve konkrete. Ne mund të flasim për atë që Kurti po do me folë. E Kurti po do me folë për marrëveshjen e paqes, ose si tha Vučićit, ose si ja pranoj kë. Unë jam interesu me folë për ato të cilat kanë efekte të përmjimenta në procesin e Kosovës. Ju e dini sa ka kundërshtuar mini Shengenin Kurti. Dhe ati që po bënë, po e pranon një nga një duke e formalizuar me vendimet Kosovës. Për shembull, liria e lëvizjes në zonën Schengen, mini Schengen, jo, më falni, Schengen jo, po mini Schengen, ose Ballkani Perëndimor, tashmë është nënshkruar nga ministri i Brendshëm i Kosovës. Ai vetëm po thotë, ne jemi kundër mini Schengenit, por jemi të procesi i Berlinit, e në fakt, gjithë ata që e kanë përcjell është që pej bashkim, pej integrimeve evropiane, kemi kalu të procesi i Berlinit, pej procesi i Berlinit të mini Schengenit. Është i njëjti përmbajtje. Pra Kurti është duke e pranuar shkoqitur me dokumenta, me vendime të qarta qeveritare mini Schengen. Dhe këtë nuk po e them unë prej dëshirës, ka vendim të qeverisë. Qartë. Unë nuk po them që Kurti do t'i pranoj më marrëveshjet. Kurti i pranoj të gjitha marrëveshjet. Unë nuk po them që Kurti ka mri marrëveshje me Vučićin. Kurti e tha këtë vetë. Dhe unë po them që... Ne jemi këtu për të kritiku e alarmu se nëse ndodhe mira, ajo fiton shteti dhe shtetari Republikës Kosovës. Çka bëjmë nëse ndodhe kjo që ne po themi? Se tani kjo po na ndodhe në disa. Dhe unë besoj që qeverit nuk duhet të kritikohen vetëm në bazë të asaj që bojnë, ose faktove që ka ndodhe. Kritika me qëndrushme, me për një mend, edhe me potencialin më të madhë dhe për të ndruar, është ajo e cilë është, si më thonë, ideologjike. Qëfar ideologjie ka Kurti? Mu nuk im ka tregu Kurti që do të alen homologimin Kosovë, kur kam thonë. Por e kam ditë bazë modelit politik-ekonomik që ka Kurti.
Pra është çështje që ti nuk është që ja qëllon, po ti bën analizë e cila qënë pashpamshëm okay. Në këtë lloj. Kemi mbritur në fund, për në fund kam një pyetje për cilën duaj një përgjigje një frazëshe, nga që më thot regjia që ne shpejt e kemi kaluar kohën dispozicion të një interviste, po nuk na ka ndodhur edhe herë të tjera për hir vërtetës. Shiko, zoti Kurti, të gjithë e dim tani më, është kryeministër i një majorance shumë solide. 50% e popullatës Kosovës, të rinjët vjetër, burra e gra e kanë votuar për t'i dhënë një mandat të fuqishëm i cili për hir të vërtetës mund të kishte patur brenda të gjithë elementet që kryeministri kishte menduar që ishin të rëndësishme për të. Ajo që kam unë, një pyetje zakonisht është gjithmonë për opozitat, kam qenë gjithmonë i shqetësuar, dhe për popullin opozitar. Sepse kur një sa më e fuqishme një qeveri, aq më lënduse në një kuptim qoftë edhe nga pavëmendja mund të jetë ajo. Kam një pyetje për ty. Duke patur parasysh që 50% e elektoratit të Kosovës dhe një pjesë e madhe e popullatës Kosovës kanë sot kryeministrin që duan. Si është gjendja emocionale, psikologjike e komunikimit dhe e të drejtave të vogla të përditshmërisë e pjesës tjetër të elektoratit Kosovës dhe të popullatës Kosovës që nuk e mbështet këtë qeveri? Si të ka rezultuar ty? Nuk më duket që ka ndonjë problem të madh aktuale, përveç që nuk ka shpresë në Kosovë, jo vetëm nga këta që nuk e duan Kurtin, por edhe këta që e duan Kurtin, kërkesat për viza dhe lëshim në Kosovës janë në intensitetin e njëjtë. Pra ajo që mund të them është nuk ka kriju ndaj marrëdhënie të keqe ende, por nuk ka kriju shpresë as për votuesit e vet, dhe shpresa e cila mund të jetë elektorale nuk po përkthehet në shpresë qytetare. Dërdan, falenderoj me gjithzemër që ishe pjesë e programit dhe të uroj çdo të mirë. Për hir të vërtetës të gjithë atyre që bëjnë politik në Kosovë, në pushtet ose në opozitë. Falenderit shumë. Të dashur të rishikues, ishte Dërdan Molliqaj, kryetari i PSD-s, i cili ka pas një ngjarje jo të vogël për para disa ditësh në një përballje me policinë e Kosovës pas disa protestave të fuqishme që kishin të bënin pikërisht me atë 5 eurosh që çdo njeri me veturë në Kosovë të duhet ta paguante në mënyrë monopolistike vetëm tek një entitet. Protest e cila ashtu siç u shpjegua, tingëllonte e drejtë.